Nuk më dëgjonte, bëriste 2 orë, 3 orë, thash: "Ku je, me zonjë?" Më nxi jeta. Jo, thaj, më hodhën në maja ta çuni. Shikoje. O, zemre vogël. Përshëndetje, miq, dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni duke abonuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme do të hap dritaren për një 50 vjeçar, është babai një djali 14 vjeçar, por fatkeqësisht pas 5 viteve që janë divorcuar, i biri refuzon të takojë nënën. Problematikat kanë qenë të mëdhaja mes Bledarit dhe ish nuses së tij. Konsumuan shumë vite bashkë martesë, por ai e akuzoi se ajo ishte një nënë dhe një bashkëshorte e papërgjegjshme, ku ai, pa dorashka, rrëfen gjithë jetën e tij duke pranuar se shumë herë e dhunoi nënën e djalit. Por çfarë ka ndodhur në këtë histori? Hap dritaren dhe e ftoj zotin Bledar Bakaj. Bledar, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, motra. Gëzohem që më komunikuam bashkë, se kam vuajtur shumë për të komunikuar bashkë, ka qenë e pamundur. Më ke telefonuar realisht dhe e kam lexuar mesazhin tënd dhe ke një problem, çka ka ndodhur? Në datë 15 dhjetor, unë jam i divorcuar një para punës, të filloj me e parë. Po kam në 2013 dhe jam i ndarë. E, pas ke vite që je divorcuar me gruan? Po, bëj vite, bëj gati 5 vjetë. Po, në 2020 je ndarë? Po, jam ndarë me vendim gjykate me tera. Fëmija më ngeli mua. Me vendim gjykate fëmijën e kam unë. Nga kjo martesë keni pasur një fëmijë? Po, kam çunin që kam sot. Në datë për 4-5 vjetë kjo më marrin në thresin, më ta shumë thresin të zyrë për parimit. Po, zyra e përmbarimit, po. Me gjithë çunin, më tha mu ka ardhur zoja të takoj çunin, po i thash, ta marrë çunin të komunikoj me çunin, po deshi çunin ta të takoj, s'deshi tha se çunin do të me zonë nuk e japësh. E qartë. Vetë çunin me çunin të zyrë për parimin, thot, çunin nuk e takoj, thot, se 5 vjetë, thot, kjo s'më ka thërë, s'më ka dhënë një çokollatë, thot, në zyrë për parimin, kupton? Po. Si nënë, sot kujto për mua, thot, që më rriti babi. Pra, djali sa vjeç është, Bledar? Çuni është për 13 për 14 vjeç. 14 vjeç dhe refuzoi që të takoj nënën e tij. E, nuk e do të takoj nënën, se për arsye se si ka dhënë asnjë gjë as se po bën këtu e 5 vjet si ka dhënë as të ardhur çuni. Më lejon të të pyes? Po. I dashur Bledar, ju jeni martuar para sa vitesh? Në 2011, 2012, shumë e po. Ka qenë një njohje me dashuri apo me mblesëri me nënën e djalit? Me mblesëri. Me mblesëri. Sa vite qëndruat martesë? Po thosha 10 vjet. 10 vite. Dhe nga kjo martesë erdhi në jetë djali juaj. Por si ka qenë jetesa juaj në këto 10 vite? Po fillim që e mirë, Odeta, pastaj ajo nuk më dëgjonte, nuk ashtu briste, nuk më bënte lukë gjellë kur vjen nga puna, çunin e linte rrugë pa dhënë një korë bukë. Kur vija unë që vjen nga puna, se kam punuar dhe se jam i fshat, më kupton, motre? E qartë, e kuptoj. Atëherë fillonte bukë çunit, ka pa ka bukë thoshte. Pse s'jep një kapshit bukë çunit? Aty e ka të hajtë, shumë mirë, po se çove thjesht fëmijë. Çuni, ajo në fillim hodhi nga shkallë, se nuk e donte si fëmijë. Po mos skandalizon, si nëna hodhi fëmijën nga shkalla? Po, ja, po sa mirë. Hajde shikoj çiko dede, kam zemrën kaq. Hajde shikoj, shikoj çiko dede si e ka kran sot e kësaj dite, ka vojtur me gjykat, ka vojtur me të shikoj kran e këtij fëmijë si është. O, zemre vogël. Shikoj, po vuaj për ta çuar jashtë shtetit për kur të s'mjipte. Por si, të lutem, krau djalit ju thyë nga momenti që nëna e hodhi nga shkallët? Po, e hodhi nga shkallë, gjithë se donte. I dashur Bledar, të lutem, unë jam nën vetë, ndoshta nga irritimi, nga mlefi, po e akuzon që ka hedhur djalin nga shkallët dhe djali mund të ketë rënë vetë. Të lutem, se është akuzë shumë e rëndë. Unë po të them si motër, nuk po të them një gjë, një fëmijë se donte, ai fëmijë, tortura që ka hequr e fëmijë, vetëm ai Zot e di, se thot vetë, i ka këmbë, Kemët vija vija në në fshikulli që ka rare jema. Por Mirë Odete, Odete, se la posti motër. Një fëmijë që s'do nënën, ai kuptoi që ka hequr keq, se po t'ishte ata e linte baba, nuk e do baba vetëm te nëna. Më kupto Bledari, ça ka hequr një fëmijë? E qartë, e qartë, por është edhe arsyeja që ky fëmijë ka 5 vite që rritet pa nënë dhe i mungon ajo dashuri dhe është lidhur më shumë me ty. Por dua të të dëgjoj ditën e sotme. Sa vjeç ishte djali kur nëna e hodhi nga shkallët? Çuni ka qenë, po të thuash 3, 4, 5 vjeç atë ti. Po ju keni qenë prezent në shtëpi? Jo, unë s'kam qenë në shtëpi, kam qenë te një xhaxhati e poshtë, më ka thënë hajde ka rënë çuni nga shkallët. Tash qysh e më hodhi mamaja atë. Por çfarë të tha ish gruaja? Ra nga shkallët. Thashë qysh ra nga shkallët fëmijë, ti ku ishe? Jo, tha, më hodhi mamaja ata çuni. Dhe kam që, kam... Dhe djali sot ka probleme me dorën, me sa kuptova. Po, nuk bëhet operim, tu vetëm jashtë shtetit. Oh, e tmerrshme. Edhe isha te xhaxhaja te poshtë, më thash, më çoj kam e dëshmitar kushërinë, si ka qenë e të tillë, se di se të gënjej unë. I dashur Bledar, në momentin që ndodhi kjo ngjarje, Po. Çfarë të tha vetë gruaja dhe kur ti e mësove të vërtetën, çfarë ndodhi, domethënë, ti vazhdove ti ta kishe nënën e fëmijës? Të them që unë me mënyrat si të mira do ti motra, si ashtu kam i komunikuar si me të mirë të tregonte, pastaj mua miku truri, pastaj përdorja dhunë, se thua, po, jam dhe rari nuk jam gënjeshtar, do të flas e teti, ka përdorur edhe dhunë. E ke dhunuar? Që një fëmijë, po. Po, se më atë, që unë ika në punë, çuni briste rrugët, në mirë telefon, po iku çuni i thos rrugët, e mirë, nësë rrisja, bëja nuk përgjigjesh. Lija punën, do të ti më lija punën, vija gjë çuni të shikohet nga shtëpi, ku ka ikur çuni 5 km larg, 3 km, është lumi i madh. Aty ku ndaj po shikte çuni shumë larg, edhe e jema s'kërkonte se brinte për kafe. I dashur, i dashur Bledar, do të them diçka, po të konsideroj si vllain tim dhe po të flas shumë sinqerisht. Po, po të flas si motër, po të flas si motër, po të flas si ashtu, se kam të më shikosh ti do thuash ky, unë nga të një si po e rris unë është puna ime, sot, ai fëmijë e di vetë atë çka hequr, se unë e kam plagën, e kam zemrën kaq. Por dua të Që, e, më dëgjo, më dëgjo motre, një sekondë. E mori çunin lart. Te japi, kur iku. Jo, do ndalemi aty po më dëgjo pak të lutem. Po. I dashur Bledar, ti konsumove 10 vite martesë me ish gruan tënde. Kur ajo filloi të të tregohesh një nënë e papërgjegjshme për fëmijën, për ty, për shtëpinë, për gjithçka, pse e dhunoje, e divorcoje, Bledar? Pse duhet të përdorje dhunë? Më dëgjo, më dëgjo që Bledari, në krye 10 vjete, kjo nuk dajti për shembull se kisha nënën unë. Më vdiq nëna, Kjo ka ndajtur mbas 3-4 vjetësh nënës mua. Nuk ndajti për shembull shumë kohë. Kupton Bledari ku ta kam Jo, jo. po të tregoj. Konfliktet mes teje dhe asaj, pas sa viteve martesë nisën? Mbas vdekjes plakës, mbas 2 vjetësh, 3 vjet, s'u ka qenë, 2 vjetësh, se më vdiq nëna. Po pra, në momentin që nisën konfliktet pas vdekjes së nënës dhe ti e pe që ajo nuk ishte një grua e denjë, e E divorcoje. lash një herë atë, e lash një herë. Pse e more prapë? Se ky është gabimi që bëjnë burrat shqiptarë apo edhe gratë. Më kundërvu motrat, më kundërvu motrat, mere, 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 e mora pra. Nuk dëgjon dhe pra fëmijë bëjtë rrugëve, nuk kam bërë një masakër që e mora. Këtë gabim që kam bërë rrugëve nuk ja fal vetës time as, as jetës time as fëmijës, nuk ja fal që e mora prapë. I dashur Bledar. Po, kam bërë një gabim. Pasi e more, le të themi, Po. jetove edhe disa vite të tjera. Gatja, mos them dy, një vit, mbasi që e lash. Por, ju e keni dhunuar, konkretisht për djalin e keni dhunuar? Vetëm për djalin, as për një djalë tjetër unë. Vetëm për djalin. Ku vite mund, ku vjen puna, e shikoja djalin, djalin e fshikull, te na kem në vishtata, I dhe qa ka quni, rana Ilsi, ndihmë, jetë se është të se si u vdjek e Ilsi, që është, vështak, shkopi. Po mirë, ti e... Vështak, shkopi. Po kur ti e dhun... Që s'të regon, që ke bërë qunit, pastaj më kalon dhe muaj ti filloja. Po mirë, kur ti e ke dhunuar, ajo çfarë të thoshte më pas? Asnjë gjë, se po t'ishte, po t'ishte fal, Mos kishte faj, po vinte të çonte polici, po më çonte në prokurori, po më çonte në gjykatë. Ajo nuk të denoncoi asnjëherë në polici. Asnjëherë, më kupton. Në ajo që ishte fajtore, më kupton Bledari? Por gjithsesi, gjithsesi, edhe pse ajo mund të ketë qenë fajtore si nënë, ti e kupton që ke qenë fajtor që e ke dhunuar, se nuk dhunohet gruaja. Dakor, po, nuk po të them, dakor, unë s'e kam dhunuar për një arsye që unë s'jam as pijanec, As një gjë, unë jam punëtor që punoj. Jam një gjë që ushqej një fëmijë vetëm sot e kësaj dite, një. Jam një fëmijë që spitale vetë. Shkollën, të tëra po i ndjek vetë. Jam një pun, jam të pjesh për mua do të vish tu motra, se llafosi motra, kam nëntë motra. Nuk kam një, kam nëntë motra. Të vish tu të pyesh qysh është filani, të thonë gjynah kush i bie në qafë. I dashur Bledar, por kërkove ndihmë te njerëzit e gruas, te ish vjehrri, ish vjehrra, ish kunati. Nuk vetë nuk kisha nuk kishte mënyrë motre se unë e mora një herë t'jatin asaj burra këtu, i jati asaj ishte pijanec. Oh. Se ku vinte këtu do të shishe në pisa rrobe për çaj fëmisja unë. Ikte në mëngjes i thoshja jo, nuk do iksh pa sigur gjë, ha se do kthej se është e vogël, ça e vogël e vëlla, po bëj tortura që fëmijë, po e bëj tortura o zotri, ha se është e vogël i thoshja, është i vogël, ha se do kthej, ha do kthej. Sa vjeç ishte nusja, Bledar, më fal që të pyes. A ka qenë 32 a 31 vjeç e kështu. Po s'ka qenë e vogël. E. Po ju, sa vjeç jeni? Urdhëro? Ju sa vjeç jeni? Unë jam 50 vjeç. Jeni 50, po, por ajo sa vjeç është sot? Ajo sot është 40 apo. E qartë, 10 vite diferencë, e qartë, e kuptova. Pra, ju nuk e keni patur mbështetjen e ish vjehrrit, e ish vjehrrës, kuneti, kunetërve, kunatave? Asnjë gjë Donete, motre, asnjë gjë Donete, kam qenë shumë, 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 e kam Vajta, më çoi një herë polici. A, të ka çuar një herë në polici, të ka denoncuar. Më denoncoi në polici, se llafosin shumë, më çoi një herë në polici. Jo se më çoi kjo. Më çoi jati asaj, se kjo moj të jatë, më jati nga më polici, më erdhë më çoi polici. Vajtëm në polici. Vajta unë, më morë më të parin. Pastaj erdhi jati asaj di nga, nga Mallakastra, Ballçi. A, ishte nga Ballçi nusja, e qartë. Po. Më vjen ai, i thash unë policit për çfarë ke rrah, tha. I thash unë zotri e, hap çik, mos më shiko për çfarë kam rrah, i thash, do bie çuni këtu shikosh çunin. Në bisedat, bisedat me policin e të jatin e këse, më kupton. Por ajo të ka denoncuar për dhunë, u mor ndonjë masë ndaj teje? Dhe, më fal çik, ça po them. Kur më mori policia në pyetje poshtë. Po. Erdhi jati asaj di lart nga Ballshi. E qartë. Po, për të mbrojtur vajzën, e kuptoj. Më pyeti polici për çfarë arsye ke rrah, i thash, pa pyetur mua, po vjen çuni nga mbrapa, i thash, fëmija im, do ta shikosh si është me shenja. Më kupton? Të kuptoj, dhe, dhe çfarë ndodhi më pas? Pastaj ça bëri jati, tha, lere, lere, ta falim të kësaj radhe. Se kur na çunin për provat e polici, të bija çunin për provat ça shenjë kishte çuni nga kofshët. Kishte gërshtatat e fshikullit. E qartë, dhe vjehrri ai që të denoncoi, ai e tërhoqi denoncimin. Por gjithsesi, i dashur Bledar, po të flas shumë hapur, kjo nuk e justifikon dhunën tënde. Nëse nëna kishte dhunuar djalin, ti duhet të ishe i pari ta denoncoje nënën në polici. Po dhe, unë gjithmonë o motre me shpresa se hajde se më kthen, hajde se më kthen, hajde se më kthen, nuk kthen të lloj robi me, më nxi jeta. Se erdhi jati këtu për darkë që ndejti këtu me gjithë nusën e djalit, u ulëm te veçan, më tha do t'i flas unë, mos ashtu se keni një fëmijë, do ta fla, do t'i bëj unë, ta më bëj unë. Prap, rrite një muaj ato ti motre prap, Fillon avazi. Tani, me sa po kuptoj unë, ajo nuk të ka tradhtuar, ajo thjesht nuk ishte e përgjegjshme në shtëpi, nuk gatuante, nuk lante, nuk kujdesesh për djalin. Nuk ishte fare, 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 më S'ishte e përgjegjshme as për fëmijën, as për mua, as për një djalë. Ka. Si i themi nga fshati kalli budallëkun, ajo iku s'i bëj hallin. Tani ku hap gjyqi unë nuk mora pizet fare nga gjyqi. Por ndalemi tek viti 2020 kur ti e dëbove nga shtëpia. Çfarë ndodhi që vendose të ndaheshe? Më mori çuni lart në te shtëpia e saj. Se unë isha me punë, kish ikur kish marrë çuni kish ikur. Po, kishe ikur te babai i saj. Te babai i saj, se a se u pllakosa dita ditë e rrava. Të nesërmen e rrava, se më nder muhabeti më tha një llaf që se po të më ha mu tha. Pra ti e paske dhunuar disa herë. Dy herë, një herë pashim që policia se rrava që e rrava një ditë para se të ikte. Ti e ke dhunuar një natë përpara dhe ajo vendosi të ikte. Po, se më tha një llaf, më tha një llaf që se po të se ashtu të takueç. Unë u acarova se erdha nga puna, isha në punë. E qëllova, rrava dhe pse ma thot llaf. Unë po punoj, po të ushqej, ty edhe fëmijë ti s'po punon as të as gjë po rri në shtëpi. Pse ma thot llaf? Të nesërmen, unë ika në punë, e kish iku, s'ma çuni kish iku. Nuk të njoftoi. Jo fare. E qartë, ti erdhe nga puna dhe nuk e gjete nusën me djalin në shtëpi. Nuk e gjeta shtëpinë. Pas dy ore, tre ore, thash ku je me zonjë? Ika tha ma, jam te babai. E, po mirë, thash. Kaq i thash, nuk i thash gjë tjetër. Mbas dy ditësh, mos të gënjej, vajta, ka mbas dy ditësh, se më më vjen telefoni gjatë punës, vetëm te motra se kam një motër këtu në fshat. Po. Më merr telefon, Marr, marr zonjën, se kisha halle çunit. E qartë. I thash, më thirr çuni telefon, o, pa, më tha, më hajtë, më merr, tha, se po më rrajnë të tërë, tha. Po tani ata janë të gjithë me probleme psikologjike që ushtrojnë dhunë dhe janë dhunuese, mua nuk më duket normale. Nëna të dhunoj, gjyshi të dhunoj, nipin. Nëna thosh, baba, gjyshi më thoshte rracë mutësh, më dëgjo mua do, gjyshi më thoshte rracë mutësh. Nëna më vinte me kallëp, mamaja më rrinte vetëm një dajë më donte, thosh. Dhe çfarë ndodhi më pas? I thash, më nxirr çunin, thash se do vi do marr çunin. Nuk e nxori çunin, mbas 2-3 ditësh merr burra vllan tim telefon, hajde merre fëmijën. Nuk e di se ça kishin biseduar në telefon ata me vllanë tim, s'di gja fare atë për gjë këtu. Ku vjen vllai të më dha çunin tha se nuk e do ato. Dakord ashtu. A, nëna nuk donte ta mbante më djalin dhe ta dorëzoi ty, pasi iku. Po. Po. Më tha, mbaje se nuk e do më. E po mirë ashtu, unë se hap, unë se po se kam fëmijë tim dhe do ta rris vetë. E qartë. Çuni ishte Çuni ishte 5-6 vjeç. Në atë kohë. Pasur dy. E mirë mbaja çuni vetë. Hapi gjyqi këta. Hapi gjyqi ajo gjandea. Për divorc. Për divorc. Nuk vajta. Nuk u paraqite, e qartë, në seancat gjyqësore. Nuk, nuk u paraqita fare. Kur vetëm më tu e më tu, thash nuk vetëm një të ma një vetim të katë dhe në qysh është e vërteta, qysh është lënë çuni, s'e dija fare. Nuk ishe kureshtar fare të shkoje në gjyq? Fare, nuk vajta fare, se s'kja ça më dush me gjyqi, se unë fëmin e mora, fëmin e kisha, dhe brija për gjyqe, nuk brija to, se kisha një fëmin budalia. E kuptoj. Dhe pasi ndodhi divorci, ti vendose të shkoje të merrje vendimin e gjykatës dhe të mësoje se kujt i kishte kaluar kujdestaria. Po, vi unë marr atë, kap një avokat, diskutoj me një avokat. Po çfarë kishte vendosur gjykata? Gjykata kishte vendosur që fëmija i lihet babai, nëna të paguaj 75.000 lekë ushqim në muaj. Pra nëna kur ka qenë në gjykatë dhe ka kërkuar divorcin dhe ti s'ke qenë prezent, gjykata ta ka dhënë ty kujdestarinë, kjo i bie fiks që nëna e ka refuzuar të marrë kujdestarinë e djalit. Po. Mbas asaj i thot nëna që merre djalin edhe u marr vetëm me gjykatë dhe konsultoja me një avokat. E qartë. I thashë o vllai, thashë se unë për drejtë ti motër unë 5 klasë shkollë kam. Nuk kam shumë klasë. Se la po dhe 5 klasë kam. Po. Edhe s'po kuptoja mirë, i thashë po ma shpjegosh çik i thashë një avokat të shumë këtë vendimin e gjykatës se lexoje bam bam. Më tha dhe vendim gjykate e ke ti çuni, tha, kujdestarin. Po. Pastaj takon tha që t'i japi dhe 75.000 lekë në muaj. Po, detyrimin ushqimor që nëna duhet të pagojë dhe të drejtat e takimit. Edhe të drejtat e takimit, dakord, dakord, ashtu. Mos të gënjej pas një viti unë veta te zyra e përparimit. Po. Mbas vendimit gjykatës, mbas që mora vendimin e gjykatës, u paraqita me vendimin e gjykatës. E qartë. I thash zyrës përparimit, ka mundësi i thash të shmër, të shmër, të shqyrtosh këtë çështjen time i thash unë të vendimit gjykatës. Po, sepse zyra përparimore ekzekuton vendimin e gjykatës dhe ti me të drejtë kërkoje paratë që nëna duhet të pagonte. I thash ka mundësi, i thash unë lekët, asaj nëne i thash unë për ushqim fëmije, se ka dhe ajo pjesë i thash të ka kur fëmijë. Se edhe unë po t'isha në thash, ta kishte ajo fëmijë, më që duhet të paguaj ushqim fëmijë, se të jap fëmijës tim. Basa kush, Më tha mua nuk ne ta marrim vendimin, tha po pati lekë në bankë dhe t'ia kërkojmë, tha s'pati tha s'kemi ça t'i marrim, tha. E qartë. Thash nuk e di. Ky është problemi më, më i madh pikërisht me zyrat përmbarimore që nuk ekzekutojnë dot vendimin e gjykatës kur nuk arrijnë dot të marrin ato para që njëri prind duhet të pagojë si detyrim ligjor. E kuptoj. Dhe çfarë ndodhi më pas? Më tha mua, po e mirë, tha, do ta presim një muaj, tha, mua po që ashtu, tha, do vish mbas një muaj, tha, një muaj gjysë, tha, të shikojmë, tha. Veta unë, tha, s'ka lek, tha, nuk ka lek mbyllur, tha, nuk e di se po, tha, po ika unë, nuk kisha, nuk e kisha shumë problem për të paguar lek, kupton, vetëm për kuriozitet ta kisha, ta kisha si do të jetë puna. Por gjatë këtij një viti që ju ishit divorcuar, nëna nuk tentoi të të telefononte, të takonte djalin, të birin? Po, po e deri 4, 3 vjet pa 4 vjet pa takuar, pa merrte komunikim me djalin, pa fliste me djalin fare. Ajo në se do të llafos unë, ta fillojmë gjithë kështu, pa asnjë lloj gjëje, se s'po i bën detyrimin. Përparimi, më dërgon një fletë për mua, gjobe. Zyra përmbarimore të dërgon ty gjobë? Po, një fletë gjobe, më thotë po s'e prure çunin, ke deri 5.000 lek gjobë, 500.000 lek të vjetra. A, do të thotë që nëna e djalit të ka denoncuar ty te zyra përmbarimore që ti pengon takimet, se kështu i bie. E, veta me çunin, marr çunin, ika në, në Fier, se jetojnë në fshat Roskovecit, kur janë, te në mërë në fshatra. Po. Veta atje, ça ata e të shinë mirë. Tha ka ardhur e jo për takuar çunin. Po mirë i thash unë. Me ligj i thash unë, le takoj, nuk e, nuk e ashtu do tash. Po, po ta 5 vjet i thash unë, sot e 5 vjet e kujtu i thash unë, detyrimet ku i ka. Se s'ka paguar detyrimi, thash unë, një e dyta. Po çuni thash unë, ja ku është, po desh të takoj, po dhe mos takoj, unë çunin nuk e çoj dot me forcë, thash një. Këtu do të kishte një psikologe, i thash unë, ta merrte çunin, thash unë me pjemër, jo kështu si që jemi ju, i thash unë. Po. Se kërkoj të takim me djalin, thash unë, kërkoma. Jo me këtë mirë që kërkoni ju, i thash unë, se sash, më kam lopë të një pazari, thash unë, është, e kam njeri, e kam fëmijë. E qartë. Ma, bu më ndej, tha, e ka ti qënë kështu pi krah, e takoj, jo dhe se takoj dhe se kam në në ata i. Sot kujtu ka për mua, tha, kjo s'ka për një që kur tha, s'më ka uruar një ditëlindje, tha çuni. Kështu u shpreh djali? Po, po, s'më ka dhënë një çokollatë, s'më ka thënë një, tha, gëzuar vit, gëzuar datëlindjen e keqe mamaja. Por zonja ishte prezent aty? Po, më, s'foli fare, sa, nuk foli. Mora çunin edhe në shtëpi. Pra, në atë takim te zyra përmbarimore, nuk pati asnjë përqafim mes djalit dhe nënës? Fare, nuk u afrua fare çuni. E qartë. Dhe ti ike, u largove me djalin. Po ça të bëja më? Ça të bëja më? Të, të marr aty ta çoj atje, ku s'e do fëmijën, ça t'i bëj djalit? Çfarë ndodhi më pas? Me atë gjobë? Më pas, më pas, asaj i ka dhash pius, po bëte ka dy, gati një vit ajo, ku në datë 15 dhjetor, Të vitit që lamë pas? E vitit pas, në datë 15 dhjetor që kaloi. Po. Kish vajtur zonja, kish marrë gazetar, Galipa nuk e di si e kini ju si gazetara, pa asnjë lloj psikologu, pa asnjë lloj, pas psikolog. Pas një lloj policie, pas një lloj kryeplak, pas një lloj vetëm vini gazetar, çuni kish vajt te një lokal pinte ujë. Është një dyqan ballë për ballë me shkollën. Ah, në, në fshat që ka ndodhur kjo ngjarje. Në fshat, në Kurja, se kemi shkollën këtu në Bes kur rri unë, jam qindar, kur jemi që me fugonin, paguaj fugonin e shkollës. Dhe nëna ka qenë e shoqëruar me gazetar dhe ka vajtur të takojë djalin. Për takuar djalin. Po. Çuni kish dalë kohën e pushimit, pinte ujë te një lokal. Po. Gazetari e ka, pi krahu. Fëmin, e i thotë, e njeh atë, jo i thotë djali, nuk e njoh. Hajde të çon xhaxhi të të takosh, jo thotë çuni. Duke qarë çuni, shpëton nga krahu gazetarit, e vet te drejtoresha. E shkollës. E shkollës. Po. Më i thot, drejtoresh thot, tu, tu ka ardhur, nuk i thot në emër, ka ardhur as zonja thot, nuk i thot në emër, as mama, as filanka. E qartë. Ka ardhur zonja thot me gazetar, thot, që më takoj mua, thot gazetari më kapë pi krahu zëvarë, thot qorë të e jema. Po. Qa thua ti kishte drejtoresha? Kishte drejtoresha nuk i njoh ata. Atë pak shi, pak shurt, atë nuk e tëre që kishte ta, unë e njihja ta, e kishte qenë brenda makinë, se kishte qenë jashtë, edhe ishte futur brenda makinë ku ishte drejtoresha. E qartë, e kuptoj. Po më mësuesi telefon, më thot, po të ta ku je, i thash unë jam në punë. Ka ardhur sa, nusja jote tha në Tiranë. Qa thuhet thash unë? Makinës mbet atje, shikoj, nuk vetë te njerë te gazetar, vetë direkt te, te çuni. Po. Çuni ishin mbledhur tani, mësues, drejtoresha, e mbanin në të mira çunin e varë, po qante ishin tramaksu. Marrë çunin, qa është e vlla, nuk ka pi gazetari, pi krahu, tha me poshtë, do më qënë te ma, te ajo, tha. Nuk i thot në emër kurrë, as mama, as Te ajo zonja thot. I thash, qysh të çon dhe vlla? Vete unë. Vete një si njeri, si më dëgjoj drejt. Vete si njeri, thash, kush jeni? Se s'kishin as stamp, se do të ketë një stamp tjetër që jam gazetar apo jam kështu. Një badge, një të përfaqësoj logon, e qartë, e kuptoj. S'kishin asgjë, nuk më flisnin. Thash, kush jeni? Që keni kapur çunin tash pi krahu me forcë ta çon te jama. Kush jeni? Asnjëherë. I thash kush jeni dhe të ushqeni me gjakun e fëmijës tim, thash të më, të më tramaksi fëmijën, thash kush jeni. Gjithë tema vjen ajo një flok zezë. Nuk e di emrin fare kush ishte. Ka mundësi të bisedojmë që bashkë, bisedoj me zonjë, thash, kush je? Ma s'ka rëndësi, qysh do, qysh s'ka rëndësi, do ta di se kush je që të vi, më motrën. E qartë, e kuptoj. Tani ju vini me lek, të ushqeni me thash, me gjakun e fëmijës tim nuk u lej, thash. Ku ajo pa s'ka lek, i thash, unë, po t'u dhënë juve s'ka lek gjakun e fëmijës. Mirë, unë un të garantoj që ajo mbase nuk ka dhënë lek. Ti për shembull tek mua nuk ke dhënë lek që je këtu në live me mua. Ajo ka bërë një denoncim, por ndoshta gazetari duhet ta mendonte më mirë që një gazetar nuk ka të drejtë një fëmijë të mitur ta marri dhe ta çojë tek nëna, sepse ka një vendim gjykate, ka një institucion, është një zyrë përmbarimore ajo që e bën këtë takim, nuk e bëjmë ne. Kështu që Po mirë, ke të drejtë në këtë pjesë. I thash, i thash si njeri, ku e ke vendimin e gjykatës, ku e ke zyrën e përmbarimit, ku ke ndihmën sociale të fëmijës, ku e ke? Po, që të varë ke ti tani mua, hajde tani me mua ti të takoj një fëmijë, unë, pa marrë, pa marrë, nga vendimin e gjykatës, pa marrë psikolog, pa marrë policin e zonës, pa marrë kryeplakun e fshatit, pa marrë qysh ardhë ke ti, qysh të marrë ka mund ty që ka marrë ti e. Bledar, çfarë ndodhi në atë takim? Ti ar, fole me ish gruan tënde më pas? Jo, nuk kam i kolla fare. Por me gazetarët? Në fund? Me gazetarët kam i kolla, e tash kush jeni, nuk më tregoni. Për kush jeni që duhet ty, thaj. Që që më duhet mua, kush jeni ti që ka kapë çuni tash zëvarë pi krahu. Por a je i sigurt që ishin gazetarë? Se ndoshta nuk kanë qenë fare Po, po. gazetarë. Më fal, gjithtej u acarova gjatë acarimit. Çfarë bëre? Nuk i qëllova, si thash, nuk e. Ofendova, i thash, kini të bë, largua lajë, thash, kini të bëni me mua. Më kupton? Gjithë deri të nesër ka vajtur në prokurori, ka vajtur me avokatin, ka bërë denoncim. E qartë. Ke, ke, ke ndjekur rrugën ligjore. Po se i kam kërcënu, po të kërcënuar për shembull, gjatë gjithë ku kam parë çunin në më motra, duke qa, unë sot s'kam bajtur, s'kam, s'kam marrë veten nga kombë. Që po çoj çunin me dy psikolog, e marr në shkollë me psikolog, e marr këtu e çoj Roskovec, pagoj makinën, çuni është tramos. Po pse, gjendja Çuni pa mua, çuni pa mua në shkollë, nuk vjen po papi se më vin Tirana dhe dhe këtu, unë jam në punë, çuni tramos, ku të vete. Pse gjendja e djalit është e rënduar? Shumë e rënduar. Të jap numrin e psikologut, pyete çik çka do thotë. Ti u kodikosh vetëm psikologun e shkollës. Tash u Bledar. Mundohu të qetësohesh. I dashur Bledar, nuk munde dot pas kësaj ngjarje të flisje me ish gruan dhe t'i thoshe pse e bën këtë gjë kur unë s'ta kam ndaluar djalin, por gjej rrugën dhe mënyrën më të mirë që të jesh pranë djalit, sepse Po, po, drejt. rruga më e mirë është dashuria që ofron. Kam, unë po komunikoj me ata, unë kam frikë të bën, më bën një gjë tjetër, polici më kërcënoi, thot më bëri. Të vetë të bres shumë me kam, të bres për atë se është shumë, nuk është e përgjegjshme nga kry vogël. I dashur Bledar, por kur flet me djalin, djali është 14 vjeç, mbush 14 vjeç, le të themi, po rritet. Po, po dëgjo Bledar, më dëgjo të them si motër. Para ca ditësh, ca kohë i bë i bë bllok të tëra unë ose që s'do të ketë asgjë lidhje me çunin. E mori çuni. Po. Po e Lona tha, na prokurën, tha, që të ja, ikë ja shteti, tha, te halla, tha, të më operoj kran. Çuni. Vetë mori nënën, e qartë. Mori ata i tha, o Elona, tha nuk tha mama Elona, na prokurën tha që ti ta operoj kran tha te halla në Itali tha. Dhe ajo çfarë i tha? Ça i tha? I tha se ke vlla tjetër ti tha. A, se ju jeni martuar dhe keni sjellë në jetë një fëmijë tjetër. Nuk di gjë, më ka lënë me një tjetër, nuk di gjë që kem fëmijë. Pra, shiko çfarë përgjigje i jep nëna. Djalit. Pra, ajo refuzon t'i japi një prokurë që ti ta çosh tek motra jote dhe djali të kryejë operacionin në krah. Me gjykate po, mu, me vendim gjykate ta, mu, mua s'më vjen prokurë të plot, Që të çojë çunin ta bret, ku të ku të jetë mënyra për ta operuar, se ngeli të kohën kështu krahu. Nuk e shtrin dot. E kuptoj, por kur ti flet vetë me djalin, ai çfarë të thotë për nënën? Ndoshta edhe ti i dashur Bledar nuk duhet t'i flasësh keq për nënën, sido që të jetë ajo është nëna e tij. Motre, unë s'i kam, nuk kam zënë gojë fare, as fëmis, as se ka qenë kështu, as ka qenë ashtu, se ka bërë kështu, se ka bërë ashtu, se ka bërë... Ai thot vetë, o ba, thot, i di vetë tortura, ça torture kam bërë unë ajo, thot. Ça, ça të them unë një fëmijë ku thot e di vetë tortura të asaj nëne, thot. Ça të them unë e motre? Por Bledar. Qysh ja zë në gojë shumë, qysh ja zë në gojë shumë atë fëmijë. Qysh i them ose është nëna jote. Kur unë fëmijë them, do të takosh, takohet ke gjë pat. Jo, thotë, se dua. Se vajti 5 vjet ose të vaj çokollatë, të vaj çokollatë papi thot se nuk ka, po ja tha zy për parimin të motra. Po, mua papi tha vjet 2000 lekë shkollë tha. Se e ke 1500 lekë në ditë ta një çokollatë, s'po më jep tha. Çe dua me atë në sinanta. I dashur Bledar, unë thjesht po supozoj, se nuk di gjë. Një nënë që kërkon të birin, shkon te zyra përmbarimore, shkon te gazetarët, kërkon me ngulm të birin, do të thotë që e do. Por ndoshta ajo zonjë mund të ketë pasur probleme psikologjike dhe çrregullime sjelljen e saj dhe ka pasur nevojë për kurim. Se unë nuk besoj që nuk ka asnjë nënë në botë të keqtrajtojë djalin. Vetëm ato nëna që kanë probleme mund të arrijnë në në këto ekstreme, mendoj unë. Mirë, mirë atë. Mirë atë. Mua më tha, më tha vetë në mes, kur vajta një që të fut që e në gjykatë, unë po ta mbaj te, tha jo, të mbaj çuni dhe mos na le njeri, tha, në, në shtëpi s'e mbaj dot, tha, më mirë të ecë çuni poshtë, ta martoj prapë, tha, i jati. Më kuptoj tani që atë? Këtë kush e tha në gjykatë? I jati, te dera gjykatës të fut që brenda, unë, e i tha i jati. Unë po të mbaja çunin me këte dhe mos më marrë mirë njeri, tha më ngeli shpi tha, të mbaja ty, të mbaja edhe këte, të mbaja edhe këte shpi tha, s'e mbaja dot tha. Më mirë, hodha këte fëmi poshtë tha, të vazhdoj të bijën tha. Ça do me të thonë? Mirë, Tani ça, ça, ça të thonë nëna e nëndit, nëna e baba, na i, na i gjysh, na i, se një gjysh i jep dashuri një fëmije, i jep dashuri një nipit. Nëse, nëse ish vjehrri juaj, nëse ish vjehrri juaj është shprehur kështu në gjykatë, absolutisht që është e rëndë, por unë nuk çuditem dhe nuk habitem se plot baballarë e kanë bërë këtë veprim, që kanë marrë vajzën në shtëpi dhe nipin apo mbesën nuk e kanë marrë e kanë lënë tek Ish dhëndri dhe kjo është shumë e rëndë dhe nuk çuditem nga këto histori. Veshët e mi fatkeqësisht kanë dëgjuar historira shumë të rënda, por më vjen keq edhe për ju si baba edhe për djalin mbi të gjitha. Çuni, çuni i di vetë, llafosën e çunit do të thotë që karitet. Çuni tha, o tha, hajt në nerë, se bo këta më rrajta. Nena, gjyshi më thoshtë rra fmu, tha. Nena më ndite me kallem, mamaja më rrinte dhe. Më kupto tani ça kërkon me ngrohtësi ti e fëmijët të, të doj nenën, apo të themu mos e tako. Mirë, hajde se po i them unë. Po ta donte nenën ja ti motre, se të dy te shkolla ku vajtë me gazetar, pse tha është nena ime, se e njofi kishte. Unë i thashë aty mos çat ta punën. E qartë, unë do flas me djalin tënd pak më vonë, por nuk do flas që të bëhet publik ajo që unë do diskutoj me atë, me me djalin 14 vjeçar, ajo pjesë do jetë vetëm për një audiencë të caktuar në kanalin tim. I dashur Bledar, unë e kuptoj vështirësinë që ke kaluar me ish bashkëshorten, por dua të them që këto 5 vite i vetëm me djalin të vështirë e ke patur jetesën. Unë e di vetë. Ngrisha, ngrisha mëngjes në orën 5. Më dëgjo të daj tha si motër. Të besoj, marr në mend. Kam në, kam në motra. Jam i kënaqur se më ke që më ke qetësuar, më ke bërë kështu sot si jam jam i fluturuar me krahë, si po them si motër. Dhe më vjen mirë që ky rrëfim të ka të, të, të ka çliruar, më vjen mirë sinqerisht. Jo, jo, po them kështu si motër, më ke shqetësuar, më ke bërë, më, më ke bërë, më ke hequr sikur, sikur tani unë jam i lirë, të, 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 ma, ma, ta kam bërë aty dorëzim fëmijë, më kupton, aq, aq shumë i gëzuar jam, si motër po të them, po, dhe po të vjen prapë Zot e po të me ditë fëmijë, ma po si motër. Se isha shumë i varfër, më keq se fëmija që i ndodhi, mua më ndodhi më keq se fëmija, se vuajta më shumë vetë. Të besoj, të besoj për këtë pjesë. Më vori polici gjyqësor, më vori polici gjyqësor në pyetje, me gaz ati, qysh ndodhi, i thash, o zotri. Merrni masa, po nuk morët masa, hapi krahë se unë gjithë këtu jam i mbytur. Unë do të më keq. Do të raman se fëmija barkun e nënës tash. Të lutem, mos të mendoj kështu. Por po të pyesja që Po të pyesja që... Unë do të fajshë, pa fajshë, do të ikin ngopur i thashë, edhe unë po të ha të ikin ngopur i thashë, mos të ikin pa ngopur. I dashur Bledar, të lutem, mos të përcjellim mesazhe jo fort të mira. Jetesa jote ka qenë e vështirë. Grisha, kupto, grisha në orën 5 motre, mëngjes. Po. Do ta do ta ndroja. Në orën 7 pa i çerek do ta ndroja. Do t'i vishja rrobat, Do t'i bija të gatuar ja lija në në ujëferë gjellën, thotë që ke këtu të keqe babi, se në, kur vjen babi nga puna ha bukë, ndërrohu se ke rrobat e ndërrimit të, të shkollës i të reja i ke këtu, këto ndërrohu këtu për në shtëpi. Shyqyr Zoti e rrita me shumë me shumë vuajtje ama ne dola mbanë. Se sot është i madh. Uroj jetë të gjatë ty dhe qofsh baba i lumtur me atë djalë. I dashur Bledar. Unë, unë, se dhe si mot, unë nuk kërkoj me, asnjë gjë me. Nuk dua jetën e kabilën me të atë. Ky, për mua, nuk ta që të më vinë motra, se ka motra këtu në fshat, ka mja këtu në fshat, I thot hajde te halla, jo thot kam batin thotë, ku të vi bati do vi. Nuk ta da mua. Një djalë që si ka, një djalë si, që si ka folë një llap, ore, ta pesh vetë, i thot, ka ra babi, ta, ta, ta shakro babi, ta është bërë babi, jo. E ka marrë pizza, e ka punë të mos pekshu, atë keqe babi, se është, babi është vetëm, do të ndihmohet, ça ke, te, te. Jo, është i kyrë zotit. Ai ka, ai, lere një, Më vjen mirë që është bërë djali i mbarë. I dashur Bledar, ne do mbetemi bashkë të dy në kontakt, por unë dua që ta mbyllim me një mesazh që ti. E përçon për ish bashkëshorten tënde, nënën e djalit. Çfarë do i thoshe? Do t'i them kështu, e po në Lere çunin të qetë, të krijo, lere, për mundësi, nuk po i kërkoj as lekë as gjë, që fëmija nuk do të takoj, lere fëmijën, të vej në i mosh, po deshi të takoj në dhe të takoj, dhe të nuk nga ndaluar. Unë jam kërcënuar nga bashkëshortja e saj, apo më, motre. Do vi të të marr të varr, do vi të të bëj këtë, do vi të të bëj këtë, do të bëj këtë, do të bëj këtë. I kam hedhur poshtë, tani i kam thënë, më lere rehat që mos të ma acaroj fëmijën, se është acaru fëmija shumë. Po vuj vetë që e marr, e marr dy dhe çoj psikolog te shkolla, e marr që te i privati Roskovec, paguaj makinë 10.000 lekë tani. Uroj që gjërat të zgjidhen dhe mbi të gjitha të ketë shëndet dhe jetë dhe shëndetin mendor, psikologjik djali i vogël. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë te ajo do të them që, kaq. Që nuk e lë me kaq. Unë do ta ndjek me forcë edhe me do ta shikoj çfarë do vendim do marrë gjykata. Po nuk mori vendim gjykata ashtu si dua unë. Jo, gjykata, besoje, gjykata është e drejtë dhe vendos të, të drejtën tënde të djalit dhe të nusës, që beso te drejtësia shqiptare. Fal Zoti, familje, Të përshëndes, të përshëndes Bledar, gjithë të mirat. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Uroj më të mirat për djalin e Bledarit, atë 14 vjeçar i cili fatkeqësisht ka probleme me krahun dhe urojmë që të bëhet operacioni të shërohet sa më shpejt. Babai i tij Bledari, përgjatë këtyre minutave që ishte live me mua, tentoi disa herë që djalin ta thërriste dhe të ishte pjesë e live-it, por do të jetë pikërisht për miqtë e mi të veçantë këtu në YouTube që do ndjekin rrëfimin e 14 vjeçarit, përjetimin e tij, dhunën që ka ushtruar nëna dhe çfarë ndjen sot ky djalë për nënën e tij dhe fjalët janë vërtet të dhimbshme kur dëgjon një 14 vjeçar se çfarë urrejtje ka për nënën e tij, e cila po lufton të jetë pranë të birit. Mirë, do të jetë edhe kjo video, do të jetë në kanalin tim, kështu që miqtë e mi mund ta ndjekin. Unë ju falenderoj juve që më ndoqët deri në fund, nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 9955 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live, ju e dini ora 10 me këto histori të dhimbshme njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.